me verore në duar, balokume dhe njësër aktivitetesh të ndryshme për të gjitha moshat. Kështu u prit dita e verës edhe në krye qytet. Tradita e lashtë pagane e përcjelljes së stinës së dimrit sot vjen në urimin që natyra të rije të zohet bashkë me njeriun dhe shpresën. Ndërsa veroret me fije të bardha e të kuqe presin dallëndyshet. Qytetarët jo vetëm nga Tirana mbushën rrugët dhe sheshet kryesore të qytetit, ndërsa u organizuan parada, panaire, aktivitete sportive dhe muzikore, gara me balon, piktura dhe lojra për fëmijë. Për disa është një ditë e bukur me diell dhe një mundësi për të bërë diçka ndryshe, por për të tjerë festa vijon edhe në shtëpi. Mendoj dita kur vjen vera, kur rilin natyra, ditë shumë e bukur. Kemi bërë një pul, pak ëmbëlsirë, ja kështu. E festojmë. Çdo vit e festojmë. Të gjithëve gëzuar, të kenë shëndet, lumturi, harmoni në familje. Edhe kryetari i Bashkisë së Tiranës, Erjon Veliaj, ndërsa ju bashkua atmosferës festive, përcolli një urim për më shumë diell në jetën e gjithë secilit. Po më vjen mirë që sot qindra mijëra njerëz në shumë stacione, duke filluar nga pazari deri te kopshti zoologjik. Pa tjetër bulevardi të dëshmorët e Komit, dy sheshet kryesore, Nën Tereza dhe sheshet Skënderbej, pastaj liqeni dhe gjitha hapësirat, po lut Zotin që të ketë pranverë në zemrën e secilit. Në momentin që secili ka pranverë në zemrën e vet, në kokën e vet, në familjen e vet, do ketë pranverë pastaj për gjithë vendin. Aktivitetet janë planifikuar të vijojnë deri në mesnatë, ndërsa qarkullimi i automjeteve do të jetë i kufizuar në disa segmente rrugore.